Sende që mban me vetë edhe në vendin e punës. Bile pa këtë aparat të furnizimit me oksigen, gjykata komunale Prizrenit do të kishte më të vështirë funksionimin. Kjo pasi që kryetari këti institucioni vuan nga epiglotisi dhe ndihma e ti dohet shpesh. E po nuk e përdori unë çdo herët. E po në rast e voje. Për shembull ka qenë temperatura shumë lakta, edhe mjetë më ka preferua, forcoje pak se oksigeni është pak sunaj, edhe unë e ka forcoje. Mirë po hazërduja, shpreson se nuk do të përdori dhe shumë gjatë këtë inhalator. Ai se mundjen nga cila vuan me ton të avitoj me antë një operimi që pre të bejnë në Turqi. Ndryshe pranon se gjendja ti shëndetësore nuk e pengon që ti krye obligimet që ka ndaj vendit e punës. Unë detyrat edhe obligimet e punës, të kryetarit i krye me plus sukses. Edhe ngjeshje në drejtim nuk ka në këtë gjukatë. Por pavarësisht këtyre deklarimeve, kjo punë vështirë të besohet edhe nga palët. Një qytetar i Prizrenit thotë se u ndje keq kur e pa kryetarin në inhalim. Kur e kam pa kryetarin në atë gjendje të mjerueshme, shëndetësore me të gjithë atë aparaturë përcjellse, jam të merru. Për gjendjen e dujes thonë se janë në dieni edhe në Këshillin Gjyqësor të Kosovës. Mirë po kreu i këti institucioni Enver Peci thotë se deri me tani nuk kanë pranuar ndonjë raport mjekësor që do të nxiste ndonjë mas eventuale ndaj tij.